Si çdo çift kalon peripecira, edhe më besoni që të bashkëjetosh me një njeri si unë nuk është e thjeshtë, duke fillu nga profesioni. Se Se thua tregoj një diçka. ves tëndin për Duke shembull. fillu nga profesioni, që vetvetiu, siç thash, ke luhatje emocionale kështu natën, Frikshme. kot çohesh. Të kap muza. Dhe pastaj te këto presioni i madh që ne kemi edhe kur ne nuk duam ta kemi, njerëzit neve na japin një presion sikur, më thënë, kanë ca pritshmëri që ndoshta ne s'duam t'i kemi fare te vetja për të arritur ca gjëra që ata duan, se s'bën që ti t'i prekësh. Po ndoshta është Edhe si kjo t'jep vlerësim kjo gjë që Është vlerësim, që të shoh po shumë lart Lorenzi. Është vlerësim, po është dhe mos vlerësim për atë ç'a ti je, se në fund ditës e zgjedh ti se kush do të jesh dhe ku do të qëndrosh. Po ju E, artistët kuptoj. jeni pak në vetvete kështu njerëz të vështirë për të kuptuar Kështu që edhe. Po, është e vështirë që, domethënë, bashkëjetosh me mua. Edhe Si Ai le të çorapet vend pa vend. Jo, kështu jam i rregullt, kam që në fillim fare, kam qenë halla burr.